Pas përpunimit të 100% të dënave, kandidati LSDM-s, BDI-s dhe shumicës qeverisëse, Stevo Pendarovski u zgjodh presidenti 5 i Republikës. Me diçka mbi 58.000 vota, në rrethin e dytë e mundi kandidatin e VMRO DPMN-s, Gordana Siljanovska Dafkova. Pendarovski është kandidati i 5 i Republikës dhe presidenti i parë i Maqedonisë së Veriut. Ai në rrethin e dytë të zgjedhjeve fitoi 51.66% të votave, kundër kandidatja e tij Gordana Siljanovska Dafkova ka fituar 44.73%. Në zgjedhjet e tjeshme kanë dalë 844.365 votues, nga gjithsej 1.808.131 qytetar të regjistruar. Ka pasur 30.442 flet votime të pavleshme, që i bie 3.61%. Numrat flasin për mundje, zakonisht të mundurit nuk ndjehen mirë, por unë nuk ndjehem e mundur. Ajo tha se ndjehet e përmbushur dhe se nga këto zgjedhje del me kokën lartë. Kështu u shpreh mbrëmish kandidatja për presidente Gordana Siljanovska Dafkova, duke pranuar humbje në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Ajo falenderoi të gjithë ata që votuan dhe tha se është e kënaqur që ka marrë pjesë në këtë garë politike. Brojkit e govorat za porës, obično porazenite. Numrat flasin për mundje dhe zakonisht të mundurit nuk ndjehen mirë, por asnjëherë nuk jam ndjer më e qetë, më e pasur dhe e përmbushur. Politika në Maqedoni ende nuk është artë. Politika në Maqedoni ende është në duart e partive dhe në thel partitë vendosin më shumë dhe para së gjithash për atë se kujt do t'i shkojnë votat dhe jo vetë qytetarët. Ndërsa fituesi i këtyre zgjedhjeve dhe presidenti i ardhshëm i shtetit Stevo Pendarovski tha se rezultati i këtyre zgjedhjeve ka garantuar rrugën për në NATO dhe BE. Pendarovski pas shpalljes së fitores tha se do të angazhohet për shtet juridik, për drejtësi dhe se do të bashkojë e nuk do të bëjë ndarje të qytetarëve. Ova pobeda deneska e pret se i natë se pobeda në mnozinstvo të kraljeve. Kjo fitore sot është mbi të gjitha fitore e shumicës së qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, të cilët pavarësisht përkatësisë etnike, përkatësisë politike dhe nga çdo lloj përkatësie tjetër, u bashkuan dhe thanë se vazhdojnë bashkë përpara dhe asnjëherë më kur regjim. Sot fituan qytetarët dhe solemnisht dua të them se i përkushtuar do t'i shërbej të gjithë qytetarëve. Ndryshe këtë funksion para Pendarovskit e ka ushtruar Kiro Gligorov, Boris Trajkovski, Branko Cervenkovski, kurse gjatë 10 viteve të fundit në dy mandate edhe Gjorge Ivanov. Seanca kuvendore në të cilën duhet të inaugurohet presidenti i ri do të mbahet me 12 maj.